Të Ramazan, driloni masha Allah ka filluar 5 kohë namaz. Ka fillu dhe me ledzu Kur'anin. Më herët, ka pas fal vetëm sabahun. Dhe nuk ka pas ledzu Kur'an. Masha Allah, jo më kotë, unë vazhdimisht I them gjdo njërit. Let jetë, pra gjdo ditë që kalon jetën tënde, bëj diçka më ndryshe, bëj diçka më mirë. Gjdo Ramazan që vjen, prite me një ndryshim. Çdo Ramazan që kalon, ndrysho diçka tek vetja. Për shembull, vllai jon Driloni ka pas fal vetëm sabahun. Këtë Ramazan, masha Allah, ka përmirësuar, ka fillu 5 vaktet. Po ti, që e shikon këtë video, kur ke në plan të ndryshosh? Kur ke në plan të përmirësosh diçka tek vetja jote? Mbështetju Allahut lartësuar dhe nisë ndryshimin.